Met që është autentike shqiptare të kantinës Arbrit, që prodhon shpesher për emisionin Opinion, po kur po e bëja gati, një mik më tha, si that, një njeriu që thotë jam nga Skrapari, ti je Bertha, duhet t'japësh dhe raki. Kështu që unë mora po dhe këtë rakin bërë nga kantina Arbrit. Kështu që dhe jap verën si prodhim shqiptar dhe rakin si Skraparlinë, nëse mund ta quaj kështu. Unë do t'ju jap kusht dhe tjetër edhe verë nga Skrapari, kështu që në koleksionin tim e kam dhe verën e Skraparit në këtë rast. Gjithsesi ju falenderoj. Faleminderit shumë, kantina Arbrit është shumë e mirë. Është i sigurt në dalje. Edhe Monika do lumturohet kur t'ia çojë në shtëpi patjetër. Atëre, keni ndjekur këtë intervistë?